Piktori Sytki Ibrahimi po vazhdon punën në studion e tij në një nga lagjet e qytetit të Shkodrës. Ai thos se ndalimi për 3 muaj që jetës sociale dhe ekonomike për shkak të pandemisë është shoqëruar tek ai me mungesën e harmonisë mes kohës fizike dhe asaj shpirtërore. Ishte një gjendje e paqartë mes të vërtetave dhe të pavërtetave që përhapeshin rreth pandemisë. Në këtë përballje ai thos se u përpoq të gjejë qetësinë e nevojshme për të vazhduar përpara. U përpoqa me krijuar qetësinë time me duke lexuar libra. Mirë po, vuna re që nuk funksionote. Nuk funksionote përsëri sepse duke qenë pa qartë, ishim më të paqetë në këtë dërim. Megjithatë, aq pak mundësi sa Allah, kohë fizike, për me dalë me jashtë shtëpisë, thëmë që njërësht në kam shpërzu në studio, sepse mase duke punu, edhe refleksionin në asaj që punohet në botë, punon në vendin tënë, qytetin tënë. Piktori Ibrahimi thotë se bota ka kaluar periudha dhe tronditje shumë të vështira se kjo e tanishmja, si luftra botërore apo pandemi, dhe megjithatë jeta ka vazhduar duke ecur përpara. Kjo ka ndikuar tek ai për të gjetur pozicionin e nevojshëm në krijimtarinë e kohës së pandemisë. Jam përpjek me ba një konvergim të dy gjendeve kohore si sa më përpara, fizike dhe shpirtërore. Dhe besoj se në një farë mënyrë kam arrit me ekuilibru kërkesat e mija me punën e përditshme dhe me një lloj aktiviteti që do të kenë më vonshëm. Pavarësisht se është përpjekur të mbajë sa më larg pandeminë, Piktori Ibrahimi thotë se në krijimet e tij të fundit gjurmët e saj janë të pashmangshme, por më të dukshme ato janë në ndërprerjen e disa projekteve që ai po priste të realizonte më brenda dhe jashtë vendit. Kam pas një ekspozitë në Shkodër në fund marsit, është një ekspozitë që kam titulluar Aliash, sigurisht që është UNLU. Kisha kriju mirë ritëm punët, prapë vazhdoj të punoj për te dhe besoj se një kohë tjetër mund bëhet. Njëkohësisht kam pas një dy kontakte dhe pikërisht këtë ekspozitë që do ta bash në Shkodër me dy ftesa që më kanë ardhur në një Art Vancouver në Kanada, nga Vancouver i Kanadas, dhe një galeri New York që është një ftesë e kahershme. Unë kisha planifikuar që këtë ekspozitë ta promovosh atë jo fizikisht, ta promovosh me një video ose me një katalog të mirë. E rëndësishme për çdo njeri dhe në veçanti për artistin, thot Piktori Sytki Ibrahimi, është të ruaj ritmin e punës pavarësisht se çfarë ndodh në raportet që ai ka me realitetin jashtë tij, me shtetin apo ardhasin, sepse pavarësisht vështirësive, bota rikthehet në ritmin e saj të zakonshëm. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.